kena parkuar, unë për herë të parë makinën, një femër ishte pas meje, unë kisha një makinë të vogël, thuaj se si Smarti, ishte një Peugeot e vogël, dhe hapsira si duket aty ishte shumë e madhe. Për limuzinë. Po frika, po bëte që të parkoja 3 orë. Dhe ajo që hapë gjamin, thamu, ti si me pas trailer me gota. Mi po ishte parkimi i parë dhe ishte stres shumë i madhe. Profesor, ti vetë mban mund parkimin të parë? Se mbaj. Nuk e mbaj, se pas me stres. Po kam 35 vjet me... Pra, në vitet...